Niveli ndotjes së ajrit në të gjithë komunat e Shkupit në mbrëmjen e djeshme ka qenë shumë i lartë. Stacionet matëse tregojnë se koncentrimet e grimcave PM10 gjatë natës kanë tejkaluar 100 mikrogram dhe kanë arritur edhe deri në 400 mikrogram në 1 metër kub. Mbrëm ajri më i ndotur ka qenë në lagjen Lisiqe, janë regjistruar koncentrime prej 405 mikrogramove në 1 metër kub në orën 23. Sipas matjeve, në Lisiqe ajri ka qenë i ndotur në vazhdimsi prej mbrëm nga ora 17 deri në orën 8 të mëngjesit. Në qendër, mbrëm nga ora 20 deri në orën 5 të mëngjesit të sotëm, koncentrimet janë mbi 100 mikrogram, me çrast ajri më i ndotur ka qenë në orën 20, 22 dhe në 5 të mëngjesit. Kryetari i ri komunës qendër, Sasha Bogdanović, tha se ajri në masë të madhe po ndotet nga veturat, komunikacioni i dendur si dhe drunjt apo mjetet e tjera të ndryshme që i shfrytëzojnë qytetarët për ngrohje. Планираме да го зголемиме, да ја зголемиме цената на паркинзите, сакаме луѓето. Планификојм че те рисим чмимин е паркинџеве. Дуам че нјерзи че вин като, ти иким паркимит на районен чендрор те чутетит, ду те реализојм активитете те пърдичме пър пастрим, ме челим че те мин баат хигиена е вендит, си да до те шуртојм, а те че комуна дуа та бај, ту мунсоје чутетарве че те гјith те кючен на ngrohjen чендроре. Për post në Shkup, ajri ka qeni ndotur edhe në manastir, ku janë regjistruar koncentrim prej 325 mikrogram të grimcave PM10, në Tetov 375 mikrogram, në Kavadar 416 dhe Kumanov 319 mikrogram në metër kub.